Veç Je për të kon i mirë më kanë gjallë, je ndryshu. kon i gjallë, je, do me thonë shumë a gjallë, je kon ke pas full energji me muzika, me sene, me, me projekte. E tash që po të shoh edhe në Instagram, normal që edhe mosha e bon pak, Mosha, mane, mosha, je mosha bo e bon vetë, prind, po. je bo. Po, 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 po. Sa vjet të ka bo qika? Qika i bën 9 si vjet. Non. Andora. Mashallah. Andora. Andora është këtë karakterin tem e ka. Andora Rando Brava. Rando A, Brava, çfarë emri ato Rando stanolin kurkun pa pasosh i kalon këtë kufinat. Unë e peves shekim jemnin Ando Brava, po thot, se që ashtu pi shkruan. Po normal. S'ndrohet. Qikat janë dashnijat e, e, e babave edhe ti ki qikë, kështu që unë e ti paka shumë e, e, kena ngjarjen e, e ngjashme edhe e dim çka është dashnia e qikës, edhe e dim që për qikën baba është kështjella e vetme në jetën e saj, shtylla më e fuqishme. E, e vërtet. Se di që thëm, për qika me fol, Kush s'ka qik nuk e din Se çfarë është dim, dashnia e do të qikës. se dim, Unë po. gjithmonë gjithmonë Krejt ju që keni edhe djem ja u rrit zoti, po do me thonë qika është sen i Qika, ndryshëm, do me qika thonë. është ekstra. A din qysh, na gjithë kena qef djem me pas, se e dojmë një trashëgimtar në atë kuptimin, Po, po, se jena po. shqiptar, a din. Po djemt janë ma karapidika. Jo Kur t'i bën karapidika. Kur t'i bën 5-6 vjet, të bab jam i 5 euro, ta mshit derën ta shan nonën që aty. Krejt, krejt, A krejt, kryt po, me po. të dhimë, veç pak me të dhimë kryt, qika vjen te krahi, të që të babja të kaloj. Deri në frymën e fundit. E moj men pi, pi nonës tem. Do me thonë që që ka nejtë gati. Kështu që, shyqyr që i kena. Shyqyr, shyqyr. Kush s'ka, zoti ja dhasht, kush ka, zoti ja rujt. Qashtu, tregom me, me çfarë lloj njerëzve ose problemeve që i kanë ata po, po merresh ma shumë, po, po hasin Mas shumë ti punoj me njerëz që kanë problem me ankth, me ankth. me depresion, me stres, mandej kam raste për shembull të suksesshme që kam pas me migrenë. Tash na të kuptohemi një sen, unë gjithmonë them, kam raste të suksesshme edhe raste jo të suksesshme. Unë e punën teme bëj mas mirë në botë. Qashtu, Po po, shërimi është në dorë të Zotit. Çka është me rëndësi për këtë punën, unë e që e bëj. Ka zero efekte ansore, sepse është trajtim holistik. Dhe më thonë, është një alternativë për me provu dikush nëse don me provu diçka që mundet me qenë mrekulli bërse, po që ka zero efekte ansore. Na s'do të me harru që mjeku në operacion nuk shtin pa nënshkru dekën tonë. Qashtu është, Kështu që qashtu shumë s'është njerëz e e sigurt zgjedhin kurrgjë. që të lloj alternative për me zgjidh qatë problemin e tyre. U përfol shumë për jetën tonë personale, si për të krejtve, do me thonë, kur je fytyrë publike, si për mua, si për plot tjerë. Sa ka ndiku ky sen në karrierë, për shembull, në profesion të ri tash? E ki fjalën për ndarjen. Po, Ndarja ë, te unë i ka pas dy efekte të fuqishme. E ka bo thyrjen tem më të fuqishme emocionale dhe të zemrës tem që e ka thy copa copa kështu në jetën tem, ever, Po. ever.